Surja el hujurat dhomat, me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. O ju që keni besuar, mos nxitoni para urdhrit të Allahut dhe të dërguarit të tij, dhe kieni frik Allahun, vërtet Allahu dëgjon gjithçka dhe është i gjithdijshëm. O ju që keni besuar, mos e ngrini zërin tuaj mbi zërin e profetit, dhe mos i flisni atij me zë të lartë, siç bëni me njëri tjetrin, në mënyrë që të mos ju humbin veprat tuaja pa ndier ju fare. Vërtet ata që ulin zërin në prani të të dërguarit të Allahut, janë njerëzit, zemrat e të cileve Allahu i ka kalitur për besim e për kushtim, për ata ka falje dhe shpërblim të madh. Vërtet ata që të thërrasin ty o Muhammed me zë të lartë, nga jashtë dhomave të tua, shumica e tyre nuk marrin vesh. E sikur të duronin derisa ti të dilje jashtë tek ata, do të ishte më mirë për ata, por Allahu është falës dhe mëshirues. O ju që keni besuar, nëse ndonjë njeri i pandershëm ju sjell ndonjë lajm, sigurohuni mirë në është i vërtet, për të mos i bërë dëm ndokujt pa dashje e të pendoheni pastaj për atë që keni bërë. Dhe ta dini se midis jush gjendet i dërguari Allahut, si kur ai t'ju binde juve në shumë gjëra, ju do t'a kishit pësuar. Por Allahu ju a ka bërë të dashur besimin dhe ju a ka zbukuruar atë në zemrat tuaja, ashtu si që ju a ka bërë të urryer mos besimin, shthurjen dhe mos bindjen. Pikërisht ata janë të ullzuarit drejt, me mirësin dhe hirin e Allahut. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Nëse dy palë besimtarësh bëjnë luftë midis tyre, pajtojini ata, por nëse njëra palë sulmon tjetrën, atëherë luftoni kundër sulmuesit, derisa të kthehet në urdhrat e Allahut. E nëse kthehet, atëherë pajtojini ata midis tyre me drejtësi dhe pa anësi, sepse Allahu i do ata që veprojnë me drejtësi. Në të vërtet, besimtarët janë vëllezër, andaj pajtojini vëllezërit tuaj midis tyre dhe kieni frikë Allahun në mënyrë që ju të mëshiroheni. O ju që keni besuar, asnjë burr prej jush të mos tallet me burrat të tjerë, se këta mund të jenë më të mirë se ai. Gjithashtu, asnjë grua të mos tallet me gratë të tjera, se këto mund të jenë më të mira se ajo. Mos e nënçmoni dhe mos e qesëndisni njëri tjetrin me nofka të këqija. Sa e shëmtuar është të thirresh me emër të keq pas pranimit të besimit. Ata që nuk pendohen janë vërtet keqbërës. O ju që keni besuar, më njanoni shumë dyshime, se vërtet disa dyshime janë gjuna. Mos e spiononi dhe mos e përgojoni njëri tjetrin. Mos vall dëshiron ndokush prej jush të haj mishin e vëllait të vet të vdekur? Sigurisht që ju do ta urreni këtë. Kieni frikë Allahun, me të vërtet Allahu është pranuesi i pendimit dhe mëshirë plot. O njerëz, në të vërtet ne ju krijuam ju prej një mashkulli dhe një femre dhe ju bëm popull e fise për ta njohur njëri tjetrin. Më i nderuari prej jush tek Allahu është ai që i friksohet më shumë atij. Vërtet Allahu është i gjithdijshëm dhe për atë asgjë nuk është e fshehtë. Arabët e shkretë të tirës deklarojnë, ne besojmë, thua ju, ju nuk keni besuar, por më mirë thoni, ne përulemi,
pasi besimi ende nuk ka hyrë si duhet në zemrat tuaja. E, nëse i bindeni Allahut dhe të dërguarit të ti, nuk do t'jo pakësohet asgjë prej veprave tuaja. Sigurisht, Allahu është falës dhe më shirë plot. Besimtar të vërtet, janë vetëm ata që besojnë Allahun dhe të dërguarin e ti, dhe pastaj nuk dyshojnë, por luftojnë në rrugën e Allahut, me pasurinë dhe jetën e tyre. Këta janë besimtar të sinqert, thuaju, val, a do ta njoftoni Allahun për fen tuaj? Ndërkohë që ai di gjithçka që përmbajnë qiejt dhe toka, Allahu është i dishëm për çdo gjë. Ata e quajnë si favor për ty që kanë pranuar islamin, thuaju, mos e quani si favor për mua se keni pranuar islamin, për kundrazi, Allahu ju ka dhuruar mirësi dhe ju ka udhëzuar në besim, nëse ajo që thoni është e vërtet. Allahu i di fshehtësit e qiejve dhe të tokës, Allahu i sheh të gjitha ato që bëni ju.